Qeveria turke, populli turk, presidenti Erdogan, e falenderuam ministrin në emrin tuaj, në emër të qeverisë, në emër të gjithë shqiptarëve. Dhe ndërkohë, ne që ende ka luar ministri Sarini do të vinte në fillim të punimeve për shkak të dy ngarkesave që kishte dhe në qeveri për shkak të tërmetit në Izmir dhe për shkak të Covidit, ne jam dakord vjen me ministrin. Kërë 160 apartamente do të dorëzohen në mars, ndërsa pjesa tjetër do të dorëzohej në historik i Gjergjisë. Ky ky çalışıyoruz. Punojmë me 250 staff për momentin. İnşallah tamamını Eylül ayında bitirip sizlere teslim ediyor olacağız. Dëshira është që në muajin shtator të punojmë të gjithë, do të dorëzojmë. Yani hiçbir şekilde kaliteden ödün vermeyecek şekliyle. Bunu ne kadar koyun daha barası kapamıyoruz. İnşallah hem yerel mimariye uygun ve në përshtatje po e bëjmë projektin me arkitekturën lokale. Hem de kardeşlerimizin ihtiyacını giderecek bu projeyi. Yeni projekt yani de fotoğrafçılar ve nevoya de diye konuşuyorum edhe me ministrin zotin Ahmet'e. Sizin başlatmış olduğunuz o dere ıslahı şehrin içinde devam ediyor. Atë rehabilitimi që keni filluar juve, ma kanë rrugës për atë rehabilitimin e përroj. Bu projenin içinden geçen kısmı da yüklenici firmamız konutlarla birlikte yapacak. Tani pjesa që kalon brenda këtij projekti, bis fakin, ja. Do ta ta marr pasi për dhe zotuar që ka bërë ta përfundojë. Pra do ta kemi përfunduar që do ta kryen edhe rehabilitimin e projekt për pjesën që kalon brenda slagit. Nerede projelerimizin? Görselleri. Zaten sizlerin onayıyla. Pasik to yan bërë me finalja ka që Bu tamamen burayı transform edecek yani dönüştürecek. Evet buna buna çıkıntı është shumë fitore. Ky është heroi i kësaj pune. Të duhet ta ngrihim detyrë mbas këtij projekti. İnşallah. Të e ke ndorë ti, nuk e ka ndorë. İnşallah të vetëm fishon. Të e ke ndorë ti. Allahu ka ndorë punë të mira. Të e ke ndorë ti. Bu peki hemen demin birleştirme çalışmalarını da arkadaşlar tamamlamışlar. Bir kan pırfıntı bu dere ıslahını o karşıda hükümetinizin başlattığı dere ıslahını da burada meydanda arkadaşlar proje içindeki kısmını inşallah yapacaklar. Tani pse përket rehabilitimit të projekt, pjesa që keni filluar juve të vjetra, do të kaloj. Ne doli një problem me gjeologjinë. Sizë të sorun që të temel e alakalë. Edhe kam bërë punë fantastike me 2000 pilota. Dhe fore kazëk, la, 2000 fore kazëk që apara që qok të kemer bëjë qëtë. Aji, më sërvejt e dhe. Kjo është pjesë e partukurë që përpërim ne tani. Bu pisim jatëmës, altja të kërën nëse. Edhe këtu të ndërtojnë dhe të shumë bakanave tjera me financirën to. Bu pisim dhe finanse edhe gjemi se 200 konut që ka... është edhe spitali i. Aynë zamanda, tjetër a Kosovë dhe ide jeni hastane jatëlecek. Dhe bëjmë dhe bashkinë të zonjë. Bu hanfendi dhe bide bile diye binasë. Burası Tirana geçer mi bu gidişte? Bu ne? Siz poyasın punu tutu da kaloyen Tirana. Tirana bu. O zaman küçük bir Tirana olur.